Mirë, për takimin informal të zhvilluar në Athinë, por edhe për çështje të tjera, do të flas në këto momente në një lidhje Skype të drejtë për drejtë me profesorin e asociuar në marrëdhëniet ndërkombëtare, zotin Ardit Bito. Zoti Bito, ju falenderoj që pranuat ftesën. Faleminderit për ftesën. Zoti Bito, kryeministri Rama nuk është ftuar në takimin informal që u zhvillua në Athinë nga kryeministri grek Miçotakis. Si e keni parë ju këtë zhvillim, por para se të hymë të kjo çështje, dua edhe një mendim të parë nga ana juaj, meqense ne gjatë këtij edicioni informativ kemi hyrë me një lajm të fundit ku bëm të ditur ndarjen nga jeta të kantautorit italian të njohur Toto Cotugno. Vjen në jetës kantautor një prej këngëtarëve më të njohur, të cilët ne jemi rritur me të. Po, besoj se janë dy çështje të palidhura. Në rastin e mungesës së ftesës për kryeministrin Rama, unë besoj se këtu kemi të bëjmë me një strategji të palës greke, e cila futet një strategji më të gjerë se çfarë ajo do të arrijë në Shqipërinë e Jugut dhe po përdor tash në çdo mekanizëm për të bërë presion Tiranës, për të bërë shantazh Tiranës në mënyrë që të realizojë objektivin e vet. Objektivi i vet nuk është lirimi dhe marrja e detyrës nga Freddy Bellerisi, kryetari i bashkisë. Objektivi i vet është në zonën e jugut të Shqipërisë nga Komisfolje deri në Llogara, nga Çapota në Llogara, në gjithë pellgun pra të Sarandës dhe Delvinës në përjashtim të qytetit të Sarandës dhe qytetit të Delvinës, të jetë një zonë dygjushe, minoritare, në të cilën do valbitet të muri grek në institucionet shtetërore shqiptare krahas atij qytetar, do të jetë gjuha greke në dygjushe pra në tabelat në për qytetin e Komisfolit, për qytetin e Imarës, për Borçën, për Lukovën, për Nivicën, për Dërmiun, për Palasën, e kështu me radhë, në një qasje në të cilën Greqia në fakt ka nisur një strategji të tillë që prej censusit kaluar, prej vitit 2011, dhe dua të kujtoj juve dhe gjithë dëgjuesve tam, se në vitin 2011 teorikisht bojkotoi minoriteti grek, po BDNJ-shi bëri një thirrje për bojkot bashkë me organizatën Omonia, mirë po ky bojkot erdhi vetëm në zonën në të cilën njihej minoriteti, pra në Finiqi dhe në Dropu. Drejt e fundita ndodhi në Kimar, në Korçë dhe në zonën e Komisfolit, në posaçërisht Mursis, ku kishte objektive të tjera. Pra, nëse ju kujtohet, ishte një konsul me xhup në Korçë, i cili dilte dhe bënte thirrje gjithë deklaroheshin grekë. Në Kimar kishte një thirrje që të gjithë të dinin dhe deklaroheshin grek. Në Komisfol po ashtu u bë një thirrje që të gjithë të dinin dhe deklaroheshin grek, krejt ndryshe nga sa ndodhte në Tunizë dhe Ndropë, ku thirrja ishte të bojkotohet censusi. Në rezultatet e 2011, si treguan palës greke në një luftë nervash me palën shqiptare dhe në një tregim muskush, se cilat mund të ishin objektivat e saj. Në Korçë nuk ja doli që atë elementin e identitetit fluid të kuçovlehëve dhe disa fiseve nga me Gjinga Voskopoja që janë në zonën e Korçës ti kapitalizonte dhe pa që maksimum që mund të shkonte ishte 2000 persona që do deklaroheshin grek, diçka si jep asnjë efekt. Në zonën e Himarës dhe të Konispolit, ama pa një realitet i cili mund të qonte për para. Cili është realiteti? Që në zonën e Mursis, ku minoriteti grek është zyrtarisht jo më shumë se sa 5% i bashkisë së Konispolit, dhe që nëse marim të mishon këtu e edhe popullsin me origjin arumune dhe popullsin që ka të paktën një gjysh grek ose arumun, nuk te kalon 13%, në zonën e Mursis, për shkak të ndërhyrjes greke, për shkak të tensioneve, për shkak të letrave greke, për shkak të një elementeve të tjerë, pra të cilën nuk kanë të bëjnë me identitetin, po ka të bëjnë me një shitblerje të qastit, 93% e banorëve me besim ortodoks të zonës, shumica dëmuese të cilëve janë shqiptarë dhe kanë dhe sot identitetin shqiptarë, nuk është kanë ndryshuar identitetin, u deklaruan si grekë. Dhe kjo e solli përqindjen e popullsisë në bashkinë e Konispolit në 27% minoritar. Greqia do të arrijë në 20%. Pra e pa në këtë test që në zonën e bashkisë së Konispolit, nëse kryen të njëjtat mekanizme, nëse vazhdon me pensione, nëse kërcënon me letrat greke, nëse kërcënon me shtetësinë greke, nëse vijon që të bëj politika ekonomike jo normale, politika cilat janë nëndorë, në zonën e Mursis, do të mundet që ta tekalojë 20% që ka jep si pas legislacionit tonë të brendshëm mundësin që të kërkoj që në atë zonë të ngrihet të ketë tabela dëgjushe, në shkollat mësua dhe greqisht janë të ngrihet tamuri grek në institucionet shtetërore kështu me radhë. Në zonën e bashkisë së Himarës,
nuk doli ky rezultat. I doli rezultati i dikute 11.5% të cilët u deklaruan grek, 11.75% u deklaruan greqisht fondës, çka është shumë larg 20%. Kjo shifër në fakt shkon për shtatë si 11.5% me gjithë popullsinë e zonës së bashkisë së Marrës, që është ose në origjinë greke, që është diku te 4%, kryesisht në një pakicë të fshatit Lukova, për shumë vasit që ka në gjinë greke, se janë të ardhë nga shatrat dhe Vurgut dhe Finiqit, dhe Pent Blu, pra ata të cilët diakronikisht nga themelimi shtetë shqiptarë, ka një pas një qasje pozitive ndaj Athinës dhe negative ndaj Tiranës. Pra ata të cilët janë grekomanë, si që përdojnë në gjurën e tonë të konshme, që janë përqëndruar në shatrin në Marë dhe më pak në dërmi dhe në Paris. Zoti Bido, në fakt në takimin informal që në takimin informal, në takimin informal që u zhvillua në Athinë, nuk ishte. Tani do të na aktualitë se ky është gjithëndi. Ku hy Fredi Beleri? Po. 11% 5% që do bëjë 20% nën kupton që ka nevojë që 95% e banorëve të zonës të deklarohen grek. Dhe Fredi Beleri tregoi në fushatën e KB-rit që arriti të merrte jo vetëm votat e grekomanëve të zonës, por edhe votat e shqiptarëve, i mbështetur nga PD-ja dhe nga LSI-ja padyshim, me një së mekanizma të cilat do të funksionojnë. Fredi Beleri jep të shtetësi, dhe jep të shtetësi në Tiranë dhe në Himarë. Ka dhënë shtetësi të kolektuajt, ka dhënë shtetësi të personat cilët të të afër njerëzve politik, ka dhënë shtetësi në greke të biznesmen, ka dhënë shtetësi dhe në Himarë. Fredi Beleri jep të bursa në Himarë. Fredi Beleri të universitetet shtetërore greke. Fredi Beleri kishtë akses në spitalin e Janinës i as kusht tjetër për të ndihmuar banorët e Himarës. Dhe fitoria e Fredi Belerit në zgjedhje, në që një fitore opozitës dhe jo e Fredi Beleri, i tregoj Athinës se në fakt është e mundshme që në censusin që na vjen në dhjetor, të mundet të bëhet një ndryshim rënjësor dhe të mundet që disa individ shqiptarëve deklarohen si grek me qëllim që të arrihet ky 20% që cili do të ndryshonte dhe do të futej si kancer në organizmin e shtetit shqiptar me implikime shumë afatgjata. Dhe prandaj Fredi Beleri është i kaq të rëndësishëm për Athinën, se këtu dua të shpjegoj prandaj era shpaktë. Fredi Beleri është një pjesë e një projekti politik të Athinës dhe arrestimi i tij nga SPAK-u, që nuk është SPAK-u në dorë të politikës shqiptare, por është një projekt euroatlantik, arrestimi i Fredi Belerit i prishin një plan të tillë Athinës. Dhe prandaj kemi parë këtë lloj reagimi që në fillim shumë beta than se do të ishte një reagim se kishte zgjedhje Greqia, është një reagim se donin që të mbulonin, le të themi, donin që të kapitalizonin politikën e tyre të brendshme drejtuesit politik grek. Që unë nuk e besoja që në qasën e parë dhe kam deklaruar që Greqia do të mbajë një qëndrim shumë të fortë për çështjen Beleri, sepse po përgatitet për atë çfarë do që të bëjnë në vitin 2024 për të dalë një rezultatet e censusit, që ka si qëllim që të kërkoj, le të themi, një situatë që të krijojë minoritet artificiale në të gjithë pellgun e Saranës dhe Delvinës dhe Timarës. Por në fakt zoti Bido, dhe prandaj mundonte festa për kryeministrin e Shqipërisë si një paralajmërim. Se nëse nuk do të realizohen qëllimet politike të Athinës, atëherë Shqipëria do të dëmtohet në procesin e vetë integrues. Mungonte ftesa në fakt se... Një qështje që nuk dhe trajtuar kur mungonte ftesa për gjithë. Mungonte ftesa në fakt për Kryeministrin Rama, por i pranishëm ishte Kryeministri Kosovës Albin Kurti, gjithashtu edhe presidenti Serb Aleksandar Vučić, i cili pati rezerva për organizimin e kësaj darke, ku tha që Kosova nuk duhet të ishte e pranishme, pasi Greqia nuk e nje pavarësinë e saj, nuk e nje si shtet. Si e keni parë ju të gjithë këtë zhvillim, pra pranin e Kryeministrit Kurti më pas reagimin e presidentit Serb? Dhe janë dy çështje krejt të ndryshme. Është krejt të ndryshme objektivi politikës greke ndaj Shqipërisë së Jugut, i cili është shumë i rrezikshëm dhe nuk duhet të mbyllim sy, sidomos teksa po vjen censusi dhe teksa ne po shohim që ka tentativa që në Komispol dhe në Himar të arrihet në mënyrë artificiale shifra 20%, sepse shifrat reale janë 11.5 në rastin më ekstrem, apo 13% në rastin më ekstrem për Himar dhe për Komispolin, nga 4 dhe 5% për i njëhë zyrtarisht shteti shqiptar, dhe këto objektiva ndaj Shqipërisë u shprehën ndaj mungesës së ftesës së kryeministrit Edi Rama, duke edhe në topin me një ftesë, le të themi, kortezie për presidentin e Republikës, i cili nuk ka fuqi ekzekutive në Shqipëri, se kjo është diferenca.
Dhe për këtë qëllim të palës greke është përdorur jo vetëm çdo instrument i Greqisë në Shqipëri, që nga Anastasia Latusi, që kisha në ato zona janë kanë 32 vjeç më shumë në greqisht, tek Fredi Beleri dhe të një pakicë grekomane në zonë, por edhe politika në tjera. Te ndryshe analizohet situata përsa i përket Kosovës dhe Serbisë, ku Greqia me gjithmen nuk e njeh Kosovën, por që nuk ka një qëndrim të atillë refraktar si që mund të ketë për shembull Spanja, apo Qiproja, apo edhe Rumania për kundrejt Kosovës, ka një qasje më të butë në raport me Kosovën dhe nuk të tishtë abi që në një të ardhme të afër të shihim një njohje zyrtare të Kosovës nga anë e Greqisë. Prania nga anë tjetër, Albin Kurti dhe Aleksandr Vučić bashkë, është një temë e tretë që ka të bëjë me mënyrën se si ndërton politikat shteti i Kosovës, që ca herë mund të duken paradoksale, ku le të themi pranon që të jetë pjesë e të jenë të dy bashkë edhe Vučić edhe Kurti në këto lloj tavolinash, po nuk pranojnë që të japin zgjidhje për sa i përket çështjeve si ç'është ajo veri u Kosovës. Pra janë tre çështje të ndryshme, por arsyesa është një tryezë. Kështu që nëse do të analizojmë, do të analizojmë vetë. Qartë. Zoti Bido, në fakt ka ndodhur edhe një zhvillim i fundit që ministri i mbrojtjes së Serbisë ka bërë një deklaratë të fortë kundrejt Malit të Zi dhe Maqedonisë së Veriut për njohjen e pavarësisë së Kosovës. Ai ka thënë se këto dy shtete do goditen njësoj si Ukraina. A mundet të destabilizojë në fakt Serbia rajonin? Në fakt Serbia mund të destabilizojë rajonin, por jo duke sulmuar Maqedoninë dhe Malin e Zi, sepse ka të pamundur, duke qenë se është në një territor të rrethuar nga shtetet anëtare të NATO-s. Këto deklaratë janë thellësisht të papranueshme, thellësisht të dënueshme dhe padyshim që Serbia duhet të sankcionohet në një farë mase për këto lloj deklaratash. Mënyra se si Serbia po e destabilizon rajonin është duke bërë çka bën në Bosnjë, duke bërë çfarë bën në veriun e Kosovës dhe duke bërë çfarë bën në politikën e brendshme të Malit të Zi, të paktën tentativa që ka pasur në Malin e Zi për të krijuar realitete politike të brendshme. Zoti Bido, të falenderoj që ishit drejt për drejt në Report Televizion. Faleminderit shumë.